saqën për teatrin dhe a keni vendosur nëse do ta dekretoni atë? Ende nuk mund t'jap një prononcim për këtë çështje pasi jemi duke shqyrtuar, por besoj se lajmi i rëndësishëm që mund t'jap sot dhe cin tashmë ju e keni marrë është krijimi i kësaj aleance për burimin e gjakut që sapo ka filluar. Kemi një përgjigje për ta? A do prisni deri në fund? Jeni të gatshëm për një aktor? Unë dua t'ju siguroj që në çdo vendim nuk do të ndikohem nga asnjë faktor jashtë atyre përgjegjësive që ka presidenti në mbajtjen e qëndrimeve dhe vendimeve të tilla. Faleminderit. Ju keni për ta.